Shëmbulltyra mbjellësit ngjan me një pasqyrë, të cilën Jezusi ia vë përpara secilit prej nesh, duke filluar nga secili prej dëgjuesve të tij e ditë buzdetit, dhe duke përfunduar tek secili prej nesh. Janë bërë shumë komente rreth kësaj shëmbulltyre. Ka kaq shumë për të medituar rreth saj, saqë shpesh organizohen të heqje shpirtërore, deri dhe ushtrime shpirtërore që zgjasin me ditë rreth kësaj pjese. Shkaku i gjithë kësaje është se ajo ngjan pra me një pasqyrë, të cilën Jezusi e vën përpara ndërgjegjes së secilit prej nesh. Por të përpiqemi të kapim vetëm thelbin e gjithë kësaj shëmbulltyre me shpjegimin e bërë nga vetë Jezusi. Kjo shëmbulltyrë gëzon në mënyrë të veçantë privilegjin që të ketë të njëjtën kohë mundësinë të jetë shumë e thjeshtë për të kuptuar për gjithëve, por të njëjtën kohë edhe shumë e thellë. Së bari të bën përshtypje fakti se mbjellësi duket shumë i shkujdesur. Në fakt aty thuhet se ai e hidhte farën kudo, në tokë të mirë, në ferra, në zadhin, madje edhe pranë ullës, cili mbjellës nuk do ta qortohen të një shpërdorim të tillë të farës. Por të gjithë ne e kuptojmë njëherë se çfarë nën kupton ky detaj. Tregon se fjalën e tij Zoti nuk e kursen asnjëherë. Ai flet si me drejtin ashtu edhe me të padrejtin, si me të dëgjueshmin ashtu edhe me të padëgjueshmin, si me shenjtin ashtu edhe me mëkatarin më të madh. Zoti kurrë nuk kursehet, por flet me të gjithë. Në thellësinë e ndërgjegjes së tyre Zoti gjithkujt i thotë të largohet nga e keqja e të afrohet nga e mira. Së dyti të bën përshtypje se si Jezusi turmës i fliste me shëmbulltyra, ndërsa nxënësve të vet u shpjegonte ato të gjitha veçmas. Është njëra prej shumë mënyrave me cilat Jezusi tregon vullnetin e tij për të lënë në tokë disa njerëz që përfaqësojnë atë, pra njerëz të cilët do t'u shpjegojnë turmave fjalën e hyjit. Kështu neve na duhet ta dimë ta besojmë se ekziston një autoritet kishtar i cili na mëson se si duhet t'i kuptojmë pjesët e ndryshme të shkrimit të shenjtë, të cilat nuk mund të shpjegohen në mënyrë arbitrare për gjithëve, apo siç thotë Shenpjetri në letrat e tij sipas trillit të kujtdo. Shëteti pastaj vëmendjen na e tërheqin kategoritë ndryshme të cilat Jezusi i përshkruan në shëmbulltyrë. Duke folur për kategoritë të terreneve mbi të cilat bie fara, Jezusi flet për kategoritë ndryshme të dëgjuesve të tij, atë ditë që po fliste, por edhe të gjitha kohërave. Le t'i marrim me rallë këto kategori. Thot Jezusi, se cilit që e dëgjon fjallën e mbretëris e nuk e kupton, i vjeni keqi dhe ja rëmben atë që i që mbjell në zemër. Kjo është ai që mbol pran ullës. Duhet të besojmë se ekziston i keqi, djalli, mashtruesi i vjetër, ai të cilin shëni njaci i lojolës e quante armiku. Ai të ndonë gjithmonë, gënjen, josh, mashtron, manipulon, motivon, ndërgjegjet me qëllimet e tjere në duke të larta, por që ati mjaftojnë për tashmangu njëriun nga vullnesa Zotit dhe nga fjala ti shëlbuese. Gjithë këte, ai e arrin me ata të cilët jetojnë në tokë të shkelmuar, sikur se e ti dhe është toka pranë ullës. Puna e të keqit është ma letë aty ku njëriu është i shkelmuar nga veset e nryshme, nga ideologjit dashakeqe, nga egoizmi i pakufi. Ai i keqi pra, banë qmosin që fjala e Zotit në ato realitetit të mos hyja spak. Edhe kur hën, a i vjen me njëherë dhe përpichet të shkull atë dhe njëriut ja rëmben atë që i që mbjell në zemrë, edhe pse në fakt në ambetet gjithë një në zemrë një farë lirije për të pranuar kur doherë fjallën e hyjit, sa do të zhytur që mund të jemi në mkate. Por mirisht njëriu mundet të vazhdoj të zgjallë të jeti shkëllmuar nga veset dhe nga egoizmi, e këtu i keqi ka dorë matë lirë pastaj. I mbjellin në zadhin është ai që e dëgjon fjalën dhe me gëzim e pranon, thot Jezusi, por se për arsye se s'ka rënë në vetvete, pse është i paqëndrueshëm, po sa të vijë ndonjë ngushticë apo salvim për shkak të fjalës, për një herë bjerë besimin. Është rasti i të mos pasurit një shtyllë kurrizore, i mungesës së qëndrueshmërisë. Nuk e kemi idenë se sa shumë na duhet të punojmë me veten tonë për të ngurur sa do pak rënë. Shpeshherë mbase Zoti e lejon të bijem në tundime të ndryshme pikërisht për të na bërë ta shohim me sy tan se sa të paqëndrueshëm e të parrënjë që jemi. Kështu e prekim me dorë se ajo që ne e quanim fe ishte thjesht një autosugestion. E shohim se deri tani pas kemi qenë të mbushur me koncepte, me fraza, por jo me fenë gjallë e me bindje. Sa shumë herë që thonë që dëgjimi fjalës së Zotit fillimisht na bën të fluturojmë në cilin e shtatë, por kur ndeshemi me ndonjë provë, me ndonjë frikë apo me ndonjë kërcënim të jetës, zhgënjehemi dhe menjëherë bëjmë zgjedhjet që do t'i bënim gjithmonë kur nuk besonim, zgjedhjet që janë shumë larg fjalës së Zotit.
E vazhdon Jezusi duke thënë, e mbjelli në ferë është ai që e dëgjon fjalën, por kujdesi të pruar i kësaj bote dhe gënjimi i pasurisë ja marrin frymën fjalës, e ajo mbetet pa fryt. Mes atij që nuk kujdeset as pak për jetesën e përditshme dhe atij që kujdeset me tepri, unë personalisht do të pëlqeja më fort këtë dytin, por edhe këtu pas ka rrezikat e veta. Kujdeset e tepruar të kësaj bote janë si puna e atyre sirenave mashtruese nëpër mitologji e prralla, të cilët nuk vënojnë dhe gëllabërojnë mendjen dhe zemrën, duke e shtyrë njeriu të bëjë zgjedhje të dëmshme, të cilat pak nga pak e çojnë larg vetvetes, larg nga dashuria dhe përzemërsia me të tjerët, e shumë shpejt larg edhe nga hyji. Kështu kujdesi i tepruar ja merr frymën fjalës, e ajo mbetet pa fryt, siç thotë Jezusi. Fjala kishte zënë vend në zemër dikur në fakt, por tashmë asaj është zënë fryma. Të njëjtën logjikë mashtruese si kujdesi i tepruar i kësaj bote ndjek edhe gënjimi i pasurisë. Por Jezusi shton edhe një kategori tjetër, të mirët, kur thot e i mbjellin e tokë të mirë është ai që e dëgjon fjalën, e kupton dhe bie fryt, njëri 100 fish, tjetri 60 fish e tjetri 30 fish. Të bën të mendosh fakti se për Jezusin nuk ka fort rëndësi se sa fish jepet fryt, por që jepet sa do pak fryt. Nëse feja hyn në jetën tonë përditshme, në zgjedhjet tona, ajo do të jap patjetër fryte, diku më shumë e diku më pak. Sasia nuk është përgjegjësia jona, sepse varet nga dhurata që Zoti na ka dhënë secilit prej nesh, por përgjegjësia jona qen ka vetëm fryti, pra bashkëpunimi me Zotin. Toka e mirë, gjithnjë ka ekzistuar dhe do të ekzistojë. Domethënë do të ekzistojnë gjithmonë njerëz që i hapin fjalës së Zotit dhe që e bëjnë atë të jap fryte. Prandaj hyji nuk shkurajohet kurrë e nuk e ka problem të tregohet i shkujdesur siç përmendëm në fillim, ndërsa hellfaren e tij, sepse e di se diku ajo do të mbijë, do të ngurë rrënjë, do të jap fryt. Leximi i parë na tregon këtë siguri të Zotit, kur thot, fjala ime që del prej gojës sime s'do të kthehet tek unë pa fryt. Le të meditojmë pra secili prej nesh në vetminë tonë, në heshtjen tonë personale, përballë kësaj shëmbulltyre që tham, ngjan si një pasqyrë. Kështu do të kuptojmë se çfarë tokë jemi dhe cilës kategori i përkasim. E kjo pasqyrë e dhuruar nga Jezusi do të na ndihmojë më së miri në shqyrtimin e ndërgjegjes sonë.